Me që jemi të kjo tem, në lidhje, ja vetëm të jap ambasador fjalën, po me qënë se është një nga ekspertët më të mirë që Shqipëria ka në këtë fush të së drejtës ndërkombëtare, profesor Ksenofon Krisafi. Mi mbrëma, profesor. Mi mbrëma, Denis. Po diskutonin pikërisht me ambasador Shagjir Vukën, po dhe me Lorenz Vangelin pikërisht për çështjen e këtij lloji krahasimi që e ka përdorur shpeshherë Putin, edhe pse ne nuk kemi marrë shumë me të, po universalizimin e çështjes Kosovës, ku ai me sa duket ka patur atë synim pikërisht që të marrë atë që kërkon sot Krimen. Ju si e keni parë, cilat janë tezat ndërkombëtare që e hedhin poshtë këtë lloj krahasimi? Unë gjykoj që nuk ka paralelizm midis atyre që ka propagandon Putini dhe makineria propagandistike në shërbim të ti dhe rastit të Kosovës. Rasti Kosovës ka të bëjmë me fatin e një populli që prej më shumë se një shekulli e ca ka luftuar për liri dhe pavarësi, për të qenë pjesë përbërse e popullit të vetë, e popullit shqiptar në të gjitha territoret shqiptare të gatishullit të Ballkanit dhe që është përpjekur të asigurojë këtë me një luftë të pandërprerë, me një luftë që s'ka përshuar për asnjë çast. Kurse rasti i Krimes është një rast tjetër, është një ngjarje që ndodhi një ditë të caktuar, papritur e pakujtuar, kur udhëheqja qendrore e Rusisë gjykoj se do duhet ta bënte vetën Krimen. Natyrisht argumenta formale juridike ajo mund të gjente, po sipas mendimit tim ato nuk qëndrojnë dhe aq më tepër nuk mund të krahasohen me rastin e Kosovës. Profesor, dy prej tezat që ngrën sot pikërisht Putin, po edhe delegacioni që e ka përfaqësuar atë në Bielorusi ishin demilitarizimi dhe denazifikimi i Ukrainës, i elitës politike të Ukrainës. Qëndrojnë këto apo janë pretekstet të Vladimir Putin? Këto janë temaset çuditshme edhe për dikë që ka lezuar qoftë edhe fare pak, bëhet shumë e qartë që janë jo vetëm pambështetura, apo janë absurde fare. Përsa i përket demilitarizimit të Ukrainës, dhe denazifikimit të saj, unë do të jepja dy shembuj që vijnë nga e shkuara historike. Nuk e di se sa dihet, po fakt është që kur 13 e botës në fundin gjatë periudhave të fundit të luftës së parë botërore dhe në përfundim të saj, vendosën të themelonin organizatën e Kombeve të Bashkuara, udhëheqja sovjetike asaj kohe kërkoi me insistim që antarë themelues të kësaj organizate të ishin përveç Federatës Bashkimit të Republikave Socialiste Sovjetike, të ishin edhe dy shtetet saj, Republika Socialiste Sovjetike e Bielorusisë dhe Republika Socialiste Sovjetike e Ukrainës. Për të dyja këto, udhëheqja sovjetike asaj kohe nxori si argumente faktin që ato u ndodhen në rrjeshtin e parë, në frontin e parë të përballjes me furinë e nazistëve hitlerian dhe si të tilla përballuan me heroizëm dhe me sakrificat të mëdha atë çka përfaqësoi lufta e dytë botërore. Sakrificat e mëdha, dëmet dhe humbjet që psuan në luftë dhe roli i rëndësishëm që ato kishin si njësi të caktuara federative në Federatën Sovjetike, sipas udhëheqjes sovjetike të asaj kohe, ju jepin atyre të drejtën që të pretendonin të rreshtoheshin së bashku me shtetet e tjerë në grupin e atyre që do themelonin Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Dhe ky argument i avancuar pikërisht nga ish Bashkimi Sovjetik, suksedusit cili tashmë pretendon të jetë Rusia e Putinit, gjeti vend, u pranua dhe u zbatua në jetë. Bashkësia ndërkombëtare e personifikuar aso kohë në Organizatën e Kombeve të Bashkuara që ishte duke u krijuar, e quajti me vend këtë lloj arsyetimi dhe vlerësoi rolin, personalitetin, dinjitetin, sakrificat, gjakun e derdhur nga Ukraina si dhe nga Bielorusë. Mjafton të themi që kishte gati 1 milion, si pas atyre që thua, kishte gati 1 milion ebrej që derdhën gjakun, që u vranë gjatë luftës së dytë botërore, 1 milion ebrej nga Ukraina.
Dhe nuk duhet harrojmë edhe një gjë tjetër që ka të bëjë me këtë denazifikimin e përmendur me kaq shumë dëshirë nga udhëheqësit e sotëm të Rusisë, që ky që është në krye, ky djalosh 44 vjeçar që është në krye të Ukrainës dhe që ka fituar simpatitë e jashtëzakonshme të mbarë opinionin publik ndërkombëtar për vendosmërinë, për qartësinë, për qëndrimet e matura dhe të pjekura që po mban, është një ebre. Është djali një familje ebrejsh, një pjesë të cilëve kanë kaluar atë kalvarin e madh të Holokaustit, dhe që nuk mundet dot të pranohet që pikërisht ky njeri, ky ebre që ka vuajtur nga nazizmi, që është sot në krye të Ukrainës, të jetë, si thuash, mbrojtës përkras i nazistëve apo i neonazistëve në Ukrainë. Po. Mirë, profesor, ke diçka, Lorenz? Nga pikpamja e ligjit ndërkombëtar, tashmë, si e gjykoni projekcionin e luftës, profesor? Së pari, i dash Lorenz, duhet them që lufta, nga pikpamja e së drejtës ndërkombëtare, është një mjet i paligjshëm i zgjidhjes së konflikteve ndërkombëtare. Bashkësia ndërkombëtare, duke filluar që nga krimi i lidhjes së kombeve nëpërmjet statutit të saj, e nxori luftën jashtë ligjit dhe e konsideron atë si mjet ekstraligjor dhe që nuk pajtohet me ligjin. Kjo u përforcua dhe u përsërit me atë që quhet Pakti Briand-Kellogg me vitin 1928, ku akoma më shumë dhe më qartë u shpre domosdoshmëria e braktisjes së luftës si mjet për zgjidhjen e konflikteve dhe dhënia precedencë e mjeteve të tjera, e mjeteve paqësore, bisedimeve direkte, ndërmjetësimit, shërbimeve me qëllim të mirë, komisioneve mikste apo mjeteve gjyqësore për të zgjidhur mosmarrveshjet midis qeteve, sepse mosmarrveshjet në jetën e shoqërisë ndërkombëtare midis qeteve janë të pranishme dhe nuk mund të imagjinohet që mund të vijë një ditë mos kemi mosmarrveshje të tilla. Dikush mund të thotë, po ç'na thot ky profesor i madh i së drejtës ndërkombëtare, kur fill pas këtyre akteve që përmenda unë, doli erdhi lufta e dytë botërore, e të mërshme, e pa imagjinueshme, apokaliptike. Është e vërtet që erdhi ajo, dhe erdhi për arsye se e dreta ndërkombëtare që bën përpjekje maksimale për të asistuar shoqërinë njerëzore për të kapërcyer traumat të tilla që shoqërohen pikërisht nga veprimet e luftës, nuk është një si e drejta e brendshme e shteteve, është një e drejtë e brisht, është një e drejtë e dobët, është një e drejtë që nuk mund ta luaj dot rolin siç do donte ta luante. Për arsye se këtu, më shumë se kudo gjithë, kë vepron ai parimi i famshëm i arsyeja më të fortë është gjithmonë më e mirë. Dhe prandaj erdhi lufta e dytë botërore. Dhe megjithatë, Bashkia Ndërkombëtare nuk i kurseu përpjekjet e veta që sërish nëpërmjet akteve ndërkombëtare të gjente forma të tjera më efikase që të vinte në jetë pikërisht këtë parim të rëndësishëm për ta delegitimuar luftën si mjet i zgjidhjes së konflikteve ndërkombëtare. Dhe kësaj vijnë në përfundim të luftës së dytë botërore akte të tjera, të cilat përpiqen që ta largojnë maksimalisht luftën. Kjo është dhe arsyeja që këto ditë NATO-ja dhe gjithë bashkësia ndërkombëtare e shteteve, sipas mendimit tim me një prudencë që meriton të vlerësohet, po kujdeset që përpara se të ndërmarrë veprime të tjera, të cilat nuk është shumë e lehtë për të zbatuar, të rendi dhe të përdori mjetet të tjera, ato që quhen sanksione ekonomiko-financiare, tregtare, të komunikacionit e të tjera, që duhen zbatuar për kundrejt Rusisë. Dhe jemi dëshmitar dhe ata që na ndjekin nëpërmjet ekranit të televizorit dhe që na dëgjojnë, e kanë shumë të qartë se sa efikase kanë qenë këto, se çfarë i kanë sjell, i kanë shkaktuar Rusisë dhe atyre që janë në krye të Rusisë. E kanë bërë të kuptojë që janë po kaq efikase edhe këto lloj mjetesh. Sjellin të njëjtat pasojë sikurse mund të sillte një luftë, por duke kursyer jetë njerëzore dhe dëme materiale. Okay. Unë shpresoj që do të vazhdohet në këtë rrugë dhe shpresoj që tek ata që e filluan këtë luftë do të rikthehet forca e arsyes në vend të arsyes së forcës. Profesor, ju falenderoj për këto minuta që ndatë me ne dhe me opinionin publik. Falenderoj dhe jupe.